ta gjej Daullen Gjyshi, një vjersh për fëmijë nga shkrimtari Tasim Gjokutaj. Interpreton Valentina. Kini par as kini par, në palat kemi një djal. Prindrit halli i ka zan, se bënaze në të ngran. Në guzhine, në balkon, e ndjekin me pjat në dorë. Qefin mamit mos ja prish, hatu bëfsha një thelmish. Unë se ha thelën e mishit, po si ra daullës gjyshi. Je në vete more beni, ku ta gjejmë daullën, s'kemi. S'ka daullë? Jo, nuk ka. E po mirë dhe unë nuk ha. E menduar, flet mamaja. O gjysh, na gjeti belaja. Na mbeti djali pangrën. Daullën duhet ta gjejmë. Skuqet gjyshi kokën tund, merr legenin një baston, që t'i bëhet qefi benit, i bie gjyshi legenit.